Të gjithve na ka ndodhur që të hasim vështirësi në përdorimin e përditshëm të teknologjisë, ndërsa duam të marrim një shërbim në e-Albania apo diku tjetër. Përdor teknologjinë, përmiso demokracinë, ka qenë projekti i cili ka pasur si qëllim aftësimin digital të qytetarëve në përdorimin e internetit dhe të platformave të demokracisë digjitale. Për këtë flet Bernard Babaj nga Porta Rome për Integrim. Projekti Përdor teknologjinë përmiso demokracinë është një projekt i cili i vjen në nevojë gjithë atyre qytetarëve cilët kanë nevojë për aftësi digitale, aftësi bazike digitale, të cilat mund t'i suportojnë ata gjatë përdorimit të aplikacioneve qeveritare online, siç është e-Albania apo siç janë portalet e bashkive, ku qytetarët mund t'i kërkojnë ose mund të bëjnë kërkesa online, si dhe mund të tërheqin dokumentacione të cilat mund t'i shërbejnë në internet të përditshme. Sipas ti, gjatë këtij projekti i janë realizuar që nga takimet informuese deri te kurset profesionale. Por është vënë re që shumë qytetarë kanë vështirësi në aksesimin dhe përdorimin e këtyre aplikacioneve. Ndaj ky projekt kontribuon pikërisht në këtë gjë. Fillimisht ne kemi realizuar disa aktivitete të hapura në qytetin e Krujës dhe në rrethinat përreth, ku kemi informuar qytetarë mbi këtë projekt, si dhe përshkarkuar aplikacionin që ne kemi lançuar për demokracinë, ku qytetarët do të angazhoheshin dhe një numër i lartë i tyre janë angazhuar në kurset profesionale që janë zhvilluar pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, pranë shkollës Biçerçela dhe pranë qendrës së formimit profesional, ku qytetar pa dallim moshe, të cilët e kishin të nevojshme një aftësim të tillë, janë bashkuar me ne dhe kanë përfituar njohuri bazë, si dhe se si ata të mbrojnë të dhënat e tyre personale, të mos bjen prej keq informimit, dhe gjithë kjo punë që është bërë me këto sesione trajnimi ka rezultuar se shumë qytetarë kanë shkarkuar dhe aplikacionin e-Demokracia për gjithë ata që përdorin Android, dhe gjithashtu mund të aksesojnë atë edhe në website e-Demokracin, ku mund të shikojnë module falas në lidhje me aftësimin digital, si dhe mund të stojnë njohuritë e tyre për digitalizimin dhe për portalet të cilat janë qeveritare dhe që ne mund t'i përdorim në përditshmërinë tonë. Projekti u zbatua si projekt pilot në qarkun e Durrësit. Ky projekt u mbështet nga Lëviz Albania, një projekt i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, SDC. Dhe sipas Bernardit, ky projekt do vazhdoj të ndihmojë qytetarët edhe pas zbatimit të tij. Ky projekt mbështetet nga Lëviz Albania, është një program i zyrës zvicerane për zhvillim dhe implementohet nga qendra Altri së bashku me dy organizatat, Porta Rome për Integrim dhe qendra AJA. Përdor teknologjinë për të përmirësuar demokracinë nuk është vetëm një aplikacion, vetëm një projekt, por është një aftësi e cila do të kontribuojë edhe për më vonë për cilindo nga ne.